Në apret plot bujari në stanin e ti, e këtë vit ka dalë thuesi i pari në stanet e tjera. Gjafir Gjana i ka ka përcyrë të nëndëdhjetat për nuk i ndahet bjeshkës. 91. I pas e kalu? Për 91, jo. Ja. Për 91. A të rinon bjeshka? Falimin e eshë, më ka mojë kjo. E të tëndë dërritë. E ka të të rashguar pas brez Bresi. Stanë i vetër ki, mbi 300 vetë kohë. Mbi 300 vetë. Po e ku më nërish të tani, së ka kanë bëmë mëjë. Madja të ndollën edhe murit e dikush me të stanit të përshtatur për mishët që vini në bjeshk. Të shumë të në kohës në stan rri vetë me bashkëshorten e ti mihanen, e cila merët me punët e shtëpis edhe në stan. Tek sa bashkëshortja merët me punët në stan, Gjaferi kujdeset për bashkën e ti i poshtë stanit. Me edhe një adishin metre patate, qep, këllëboshin për lopën, të u thoë beshka, i qësë këse mrapa e së nalë të omni. Beshka është e nevojshme, thot thotë Gjeferi, ndaj nuk i ndahet kur. Këtë i laqë, hambre. Sko, beshka. A nevojshme, e nevojshme, me mamë e me 15 ditë në besh, se me shku në blash. Por tani duket se interesi për vjeshkën e stanet ka rënë, e në fakt jo vetëm në këto stane, për në përgjësi, numri krerve dhe tufave në blëktori, po pak sot që do ditë paralelisht edhe stanet e banorve që dikur popullonin këto bjeshk